në maratonën e leximit këtu në librerin Albas, ku na ka pritur e zonja e shtëpisë. Unë do të lexoj librin për çmimin nga Moravio, do të përzjedh një fragment prej tij. Regjizori zakonisht mbledh bashkëpunëtorët e tij qysh në orët e para të mëngjesit, sepse kështu e kërkon koha e shkurtër që i kushtohet gatitjes së tekstit të skenarit. Pra qysh në orët e para të mëngjesit e deri natën vonë. Skenaristët zbëjnë gjë tjetër veç se diskutojnë, kryesisht sipas subjektit të punës, por shpesh për shkak të paqëndrueshmërisë ose lodhjes, ravgojnë së bashku në për lloj-lloj temash. Dikush tregon Barceloneta Palavi, dikush shpreh pikpamjet e veta politike, dikush psikologjisë filanin apo fistekun që kanë njohje të përbashkëta, dikush flet për aktor apo aktore, dikush shfryn për andrallat e veta. Ndërka që dhoma ku zhvillohet puna, mbushet me tym cigaresh. Filxhanët e kafes bëhen kapic. Ndërsa skenaristët që në mëngjes kishin hyrë aty të kopsitur, të krehur dhe të rregullt, mbrëmja i gjen të shpupuritur. Në të vërtetë, mënyra mekanike dhe e zakonshme me të cilën prodhohet skenari i përngjert fort një farë përdhunimi të mendjes, i kryer më tepër nga vullneti dhe nga interesi sesa nga ndonjë farë lloj frymëzimi apo apo dashamirësie. Natyrisht ndodh që filmi të jetë një cilësie të lartë që regjizori dhe bashkëpunëtorët të jenë të lidhur qysh më parë nga vlerësimi dhe misia reciproke, dhe që puna të kryhet në ato kushte ideale që mund të gjenden në çdo lloj veprimtarie njerëzore, sado e paduk qoftë, por këto përkime të favorshme janë kaq të ralla siç pikërisht janë të rrallë edhe filmat e mirë.